Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin Pa Filtra. Sot do të sjellim në vëmendjen tuaj diasporën, një instrument shumë i rëndësishëm i kombit. Kur themi i kombit, sigurisht edhe i shteteve, të cilat janë dy shtete shqiptare, ka dhe shtete të tjera të rajonit, të cilët kanë një përqindje shumë të rëndësishme të etnisë shqiptare, pra pjesë e kombit shqiptar. Dhe ne, si e brend, jemi shpërndar tashmë në të gjithë botën, kryesisht Europë, por dhe më gjërë. Sot kemi dy të ftuar special sepse do flasim për festat e nëntorit, si ato realizohen në USA, në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në Suedi. Kam kënaqësinë të bëjmë dije që sot të ftuar janë këngëtari i ri nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Riza Loçi, e kam në studio. Faleminderit Riza që jeni me mua. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi dhe ju uroj suksese që në fillim të emisionit. Dhe me Skype nga Suedia kemi zonjën Alma Gjeloshi. Zonja Gjeloshi, faleminderit që jeni me mua. Unë ju falenderoj shumë për ftesën. Është kënaqësi. Atëre, ne do të flasim për festat, por sigurisht qëllimi kryesor është flasim për diasporën, e cila është e mirë organizuar, pavarësisht koordinime apo jo me shtetin an, jeni duke ndërtuar komunitete eficiente. Do ta fillojmë me ju, zonja Gjeloçi. Ju lutem, më bëni një prezantim të shkurtër, le ta themi që ju nuk jeni celebrity, pra keni njohje të madhe, po jeni persona që jetoni me mjaft dinjitet, si pjesa më e madhe e shqiptarëve në diasporë. Po, unë jam larguar nga Shqipëria në vitet 98, am mulltuar drejt Greqisë, ku kam jetuar atje deri në 2017. Në qershor të 17-s jam vendosur në Stockholm. Këtu punoj, kam fëmijët e mi dhe në të njëjtën kohë merrem edhe me disa organizime shqiptare, sepse ne na mungon Shqipëria dhe kërkojmë atë ta gjejmë tek njëri tjetri këtu. Po, ne po japim ndërkohë edhe një fest që organizoni ju me zonjat shqiptare të Suedisë. Pra, ju keni familjen tuaj aty, familja është qipërqisë shqiptare, apo është shqiptaro-suedeze? Jo, jemi 100% shqiptar. E kemi ruajtur, pra, jemi konservator, kemi mbajtur shqiptarizma dhe në familje. Okej, zonja Gjeloshi, falenderoj. Atere, ju jeni djaliri, këngëtari nga Fushkruja, në Mosgaboj, jetoni në Amerikë, dhe jeni kthyer në Shqipëri edhe për të realizuar një klip. Na thuaj dy fjalë për hobin tënd, çfarë bën në Amerikë, kur ke shkuar, dhe për hobin tënd mbi të kënduarin. Po, u largova në Amerikë rreth moshës 17 vjeç, so rreth 7 vite. Përgjithsi kam mbaruar shkollën atje, pastaj jam marrë më shumë edhe me muzikë, rreth karrierës, por provova të mundom edhe në tregun amerikan, po ashtu, po më shumë kam mbajtur në tregun shqiptar. Po bën një projekt të ri tani këtu në Shqipëri, që është një këngë dashurie. Kështu që shikojmë. Pra ju jeni me familjen atje, jeni spostuar me familjen? Po, unë jetoj me familje atje. Me familje. Keni nga familja në Fushkruj, pra ka një trungë familjar, keni dhe njerëzit që jetojnë në Shqipëri, apo jo? Po, kam akoma shumë njerëz që jetojnë në Shqipëri. Po, sepse ne jemi kombë emigrant, kështu që në një farë mënyre regjia po na transmeton disa nga koncertet që ju keni realizuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Okej, na flisni pak kur ka nisur pasioni jot, hobi jytë për këngën? Po, rreth moshës 13 vjeçare, isha duke dëgjuar shumë muzikë edhe po ashtu isha shumë i vogël, po fillova duke bërë rap, fillova duke dëgjuar shumë muzikë, fillova duke gjatë gjithkohës, mbas shkolle filloja dëgjoja shumë muzikë apo mendoja të bëja rap apo rima, apo domethënë ishte ajo që u rritan me atë muzikën e rapit më shumë, po pastaj duke u rritur, duke parë dhe karrierën, vazhdova duke zbulu dhe muzikat e reja si R&B apo dancehall, por që përgjithsi kam pasur gjithmonë pasion rapin më shumë tën. Familja ju kam bështetur në këtë zgjedhje tue? Po, më shumë bështetje më të madhe kam pasur numërisht nga mamim, që ka qenë gjithmonë shumë bështetje madhe. Po ashtu edhe nga babi, po më shumë pak nga mami. Babi që në fillim ju kam bështetur, apo e paragjykon të fillim ishte? Babi paragjykoj pak se ishte muzikë rap edhe për qende më shumë muzikët më të leta, sido më shumë nga që mosha që ka, por që mamaja ka qenë pak më shumë bështetje më e madhe, mami. Drejt. Okej, atë zonja Gjeloshi, do doja edhe nga ju një histori të shkurtër të jetës tuaj, sepse është e rëndësishme të flasim për njerëz të suksesshëm,
se tashmë po flitet për gomonin nga e para. Por realiteti shqiptar, sipas informacionit që un kam dhe jam gazetar që her pas here lëviz me përjashtim periudhës pandemisë, shqiptarët janë njerëz dinjitorë, ato që bën shqiptarët në Londër, po të jetë nevojshme do ta bëjmë me siguri në Stockholm, në Washington apo ku nevojitet, apo jo? Sigurisht, edhe unë jam njën nga shqiptarët që në vitet 98 kam ulltuar malit, për shembull, për të arritur në Greqi. Edhe atje kam bërë përpjekjet e mia, kam arritur të kem biznesin tim në shtetin grek për shumë vite. Tani që kam ardhur në Stockholm, këtu mundësit prap janë më të mëdha që të zhvillohemi, ne kemi të drejtën të studiojmë dhe unë studioj, ndërkohë që punoj në një laborator dental teknik. Dhe hobi im është që të organizoj shoqërinë time, kudo që jam, shqiptare. Po ju, po studioni, çfarë po studioni? Mund na e thoni, ju lutem, se dhe kjo është një dimension i shqiptarizmës. Kemi shumë student kudo në Europë. Po, unë në fakt për arsye personale kam patur disa gjëra që kam kaluar në jetë dhe më ka tërhequr psikologjia, sepse është një pjesë që unë një moment e kisha të nevojshme dhe mora ndihmën dhe ndjeva si detyrë që ta ndjek, ta studioj dhe unë dhe pse jo të ndihmoj dhe unë në atë fushë. Është dek shumë e bukur, ju komplimentoj për zgjedhjen. Dhe sigurisht ju uroj sukses në këtë profesion, sepse ndoshta do të bëni pjesë të biznesit, se thatë në një klinikë dentare. Kështu që pa tjetër që lidhet edhe kjo, ky formim i juaj shkencor. Një falenderoj, po, besoj se psikologia është e nevojshme gjithkund, në të gjitha fushat, edhe në shoqëri, ku ndodhemi. Edhe në familje është shumë e rëndësishme, ëh? Kur edukon fëmijët, kur je psikologe, je një prind më i aftë. Ajo ka qenë shtytja ime që të bëhem një prind më jaft, sepse kam patur një histori me fëmijën tim, për shembull që kalove një periudhë të vështirë nga lëvizja nga shteti në shtet dhe e kalove një çik më vështirësi nga ana psikologjike dhe ajo gjë më shtyu më shumë që të dua të ndihmoj në rradh parë fëmijën tim edhe çdo që tjetër që të mundem sigurisht. Unë ju komplimentoj edhe për, sepse ne shqiptarët përgjithsisht përshtatemi në mënyrë dinjitoze kudo që shkojmë. Pra, në një farë mënyrë ju po tregoni dy të ftuar në një emision, po tregoni këtë gjë dhe ky është qëllimi i emisionit për të folur pastaj për themi për sedrën kombëtare, do të flasim për festat me të cilat ju jeni duke u marrë në Suedi me komunitetin shqiptar. Do doja të kthehesha edhe një herë te karriera artistike e djalit të ri, i cili e ka pasion këngën. Na bëj me dije cilat janë bashkëpunimet e ti në SBA, si e keni qarë, sepse tregu i SBA si muzikës është shumë më i vështirë se i Shqipërisë, dhe më thatë para emisioni që edhe këtu keni ardhur për të realizuar një klip, jeni duke punuar dhe për të. Po punoj një klip të fundit që është një këngë dashurie që e ka titullin Mos Shko, është klipi më i fundit që punoj, po ashtu kam punuar, ku kam jetuar në New York, kam punuar me një këngëtare amerikane, që ka qenë shumë e famshme, por përderisa e la karrierën edhe u kthye prapë pas disa viteve pasi u njoftova me të. Po ashtu e kam menaxhuar në muzikë dhe çdo gjë ka ecur me sukses. Kam pasur disa bashkëpunime, tani po bëj një bashkëpunim, dy bashkëpunime të reja ku do këndoj për herë të parë anglisht, kur është me një këngëtar që është amerikan, po ashtu edhe ai ka një karrierë një normalisht në Amerikë. Janë dy bashkëpunime, një që do jetë unë që këndoj shqip edhe ai anglisht, edhe të dy që kemi në anglisht. Më që po i punoj aktualisht me të. Po, një pjesë e mirë ishin YouTube, ne po i përdorim për të ruajtur edhe etikën profesionale, ndërsa ju shpjegoni karrierën tuaj, janë duke u transmituar edhe videot të cilat ju na e sollën. Po ashtu në datë 26 nëntor është koncerti më i madh. Po, do flasim për organizimin. Unë do doja nga zonja Gjeloshi, sa të organizuar jemi si komunitet shqiptar në Suedi? Më rezulton që kemi një sens komuniteti më eficient se sa në vendet e tjera në Suedi. Shqiptarët në Suedi kanë bërë përpjekje goxha të mëdha për organizime të ndryshme, kryesisht shoqata kulturore, janë munduar të ruajnë traditat dhe të përcjellin në brezat më të rinj. Gjëja kryesore është sepse ne shqiptarët jemi një këtu, nuk ndajemi të Kosovës, të Shqipërisë, të Malit Zi apo të Maqedonisë së Veriut. Pra ju e keni bërë Shqipërinë e madhe aty.
e kemi Shqipërinë e Madhe fix kështu siç e that. Dhe shpresoj që në të ardhmen të bëjnë edhe më shumë. Po, besoj që vinë vazhdimisht prurje të reja nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia në Suedi. Po, në apo nga Greqia dhe Italia, sepse Shqiptarët edhe nga Greqia dhe nga Italia po lëvizin tashmë. Po shkojnë jo në Angli, jo në Suedi, jo në Norvegji. Po, është e vërtet, dhe vitet e fundit ne Shqiptarët nga Greqia dhe Italia jemi mbledhur goxha këtu në Stockholm, kam patur rastin të takoj shumë. Po, dhe kjo në të bënë edhe më të fuqishëm edhe më të bashkuar. Sakt, po këto shoqatat janë shoqata kulturore, janë shoqata politike, socio-shkencore, çfarë shoqatas kemi në Suedi? Ka shoqata të ndryshme, unë kam patur nderin të ndjek disa shoqata kulturore të cilat kanë treguar veshjet tona popullore, kërcimet tona, ushqimet tona dhe historinë tonë. Pra ruajtja e traditës shqiptare, e kulturës, e veshjeve popullore që janë një pasuri e jashtëzakonshme. Po. Ju për video që na sollët, më parë që kishit organizuar kryeshisht me zonja, festa, organizime, po këtë rast besoj që do kemi një dimension më të gjerë me festat. Çfarë mendohet të organizohet në Suedi me rastin e festave? Tani, unë kam organizuar me zonjat për shkak se për arsye të punës kam patur më pak kohë të lirë. Në bashkëpunim me shoqet e mia të mrekullueshme dhe dëshirën e madhe për të krijuar atmosferë shqiptare, jemi organizuar disa herë femrat shqiptare, por sigurisht me rastin e flamurit do jetë fest familjare. Ne kemi përzgjedhur një ambient shumë të këndshëm familjar. Do vinë këngëtar nga Kosova dhe nga Shqipëria për ta bërë atmosferën më festive dhe më të bukur. Dhe shpresoj që të kemi dhe sa më shumë organizime të tilla dhe të mblidheni sa më shumë për të ndjerë atë një copës Shqipëri, ta kemi këtu afër. A influencojnë këto takime për të konsoliduar komunitetin shqiptar? Sa eksperiencë pozitive sjellin këto që komuniteti të jetë sa më i lidhur njëri me tjetrin dhe kur ka nevojë, sepse në vend huaj mbeten, ja, të jeni të bashkuar? Sigurisht mbështesim njëri tjetrin dhe diskutojmë me njëri tjetrin dhe sigurisht që të kemi një marrëveshje që të jemi të gjithë të bashkuar. Ne vendosëm për shembull që festat me qenë se 28-29 është bie në mes të javës dhe është disi e pamundur pjesëmarrja. Po. Vendosëm ta bëjmë ditën e premte në darkë në orën 8:25 nëntor. Dhe interesi është shumë i madh nga të gjithë shqiptarët, të gjitha trevave. Dhe jam e bindur se do jetë një organizim shumë i bukur, do na besojnë edhe organizime më të mira dhe do shkojmë duke u përmirësuar me pak fjalë. Tani edhe në qoftë se diku do ketë ndonjë vërejtje, besoj se do ta diskutojmë, nuk do keq kuptohemi. Po ka ambasadë Shqipëria në vendin tuaj? Sigurisht. Dhe ju, keni marrëdhënie me ambasadën? Keni, do jetë ambasada e ftuar në eventin tuaj? Ne kemi një ambasador shumë të mirë që na mbështet sa herë që... Mund t'ja themi dhe emrin. Është i pranishëm, është zoti Virgjil Kule. O, e përshëndesim zotin Kule, është i botës medias, do më thënë. Pa, është edhe më shumë, sigurisht. Po, edhe sigurisht nuk e kam marrë konfirmimin akoma për arsye sepse nuk e din programin e tij akoma tamam, sepse sigurisht duhet të mundet të vinë rallë të parë, por që është shumë mbështetës në të gjitha aspektet këtu për shqiptarët, sa herë që e kemi nevojë ai është gati. Më vjen mirë, e komplimentoj zotin Kule. Po në jetën tuaj që bëni atje, komuniteti shqiptar është po. Ka dy shoqata shumë të rëndësishme, po SBA-ja nuk është Suedia, është një vend shumë i madh. Cila është eksperjenca juaj me komunitetin shqiptar në SBA? Në cilin shtet jeni ju? Unë jetoj aktualisht në New York. Është qyteti që ka shumicën më të madhe shqiptarëve, po komuniteti shqiptar raportet i kanë pas shumë mira gjithmonë. Pra ruhet komuniteti, ka takime, ka organizime.
Po, ka organizime, ka takime, po ashtu ka edhe organizata që janë të hapura normalisht në emër shqiptarëve që ndihmojnë njëri tjetrin kudo që vinë shqiptarë të rinë në New York që është vendosur nga Shqipëria normalisht, ka edhe njerëz që ndihmojnë njëri tjetrin normal. Por që i kam pasur gjithmonë raportet e mira, kam qenë i ftuar në për koncerte që janë bajt për festat e nëntorit, po ashtu edhe festa të tjera që i kanë organizuar ato. Pra ju keni marr pjesë si këngëtar dhe si shqiptar? Po, kam marr pjesë si këngëtar dhe si shqiptar. Me këngët tuaja keni? Po. Kam kënduar vetëm këngë të mia të aktualisht. Vetëm këngë shqiptare pra aty sigurisht. Megjithëse të këndosh anglisht në komunitetin shqiptar të SBA-s nuk ka ndonjë gjë të keqe, është vetëm gjë e mirë. Me këto aktivitete që bëhen në Bronx, ke marr pjesë apo? Kam marr pjesë, po. Janë të bukura, besoj janë ato flamurët që mbulojnë në rrugët e Shqipërisë. Ka qenë një aktiviteti fundit që është bërë para disa muajve, ka qenë rruga që vendosën në rruga e Skënderbeut, nuk e di a ke dëgjuar. Po, sigurisht që kam dëgjuar dhe kam shkruar për atë. Ajo ishte aty në zemër Bronxit, domethënë atë në zemër ku jetojnë shqiptarët dhe ishte aktivitet shumë i bukur dhe isha pjesë e saj. Ishte pjesë e këtij aktiviteti. Ke bërë foto ke aty ku shkruhet, ha? Po, kam bërë foto dhe aty ku shkruhet ajo Skënderbeu Way që kam bërë rruga e Skënderbeut. E ti dy herë më shumë, se ti je nga Fushkruja, je nga zona e... Zona afër aty të Krujës, po... Po, normalisht, po, ka qenë, domethënë, aktivitete i kanë bërë shumë bukura dhe kanë qenë shumë organizime të mëdha ku janë bllokuar dhe rrugët e New Yorkut, kanë qenë shumë shqiptarë që janë mblidhen. Drejt. Ne jemi 17 nëntor sot që po realizojmë emisionin, është dita e qlirimit të Tiranës, 28-29 nëntori. Kur ju po punoni me klipin këtu në Shqipëri? Po, në Shqipëri punoj me klipin, po ashtu edhe dy këngë të reja që po i regjistrojnë. Me cilin, po themi, grup po e realizoni në Shqipëri? Mund të themi dhe emrat për t'i bërë edhe... Po, studio aktualisht që unë punoj dhe kam punuar gjithmonë është Radical Records, që është në Tiranë, dhe është producenti që quhet Genti, kam punuar me atë prej 7 vitesh që nga fillimet e mia, edhe aktualisht punoj prapë akoma me të. Po ashtu kam pasur punime edhe me producent tjerë që është Bio Beats, që është producent i madh që ka punuar me këngëtarë shumë të mëdhej. Por që aktualisht këto janë për momentin që po punoj. Po, dhe kur të ktheheni keni një koncert për festat apo jeni i ftuar? Na fol për koncertin. 26 nëntor është koncerti, është i ftuar grupi 3 Dots, është grupi Flori Muajesit, po ashtu dhe Samantha Caravella, edhe po ashtu unë do bëj hapjen e koncertit të madh. Që janë... Do hapet me i këngë tuaj në koncerti? Me disa këngë të mia. Do hapet koncerti, rreth orës 11, pastaj janë edhe këngëtarë të tjerë, por që do janë rreth, sepse vendi nuk është shumë i madh, por që 2000 veta do jenë, domethënë. Pra 2000 shqiptarë, apo mund të ketë edhe amerikanë? Mund të ketë edhe amerikanë, sepse ka shumë, domethënë që... Ka pasur shumë amerikanë që kanë ndjekë shumë këtë të muzikës tonë, Shqipërisë, edhe shumë e çuditshme, por që aty në Amerikë... Jo, është veçantë, Po, është diçka shumë e veçantë, po ashtu ka pasur edhe amerikanët që kanë filluar edhe duke folur shqip ose duke mësuar fjalë të reja shqip ose kuptohet diçka është diçka e lezetshme, diçka edhe e bukur që kemi përhap gjuhën shqipe. Po këtë koncert kush e organizon? Pra ka komuniteti Vatra? Po, komuniteti organizon nga Alfred Lika, është i organizatës Arbor Entertainment, besoj e ke dëgjuar, edhe po ashtu ata bëjnë koncerte gjithmonë, bajnë koncerte po ashtu edhe gjatë vitit, por që shumicën e kohës më të mëdha bëhen gjatë festës nëntorit. Më që mblidhen më shumë shqiptarë. Po, sigurisht nëntori është nëntori i festave, ka simbolik pavarësie, simbolik qlirimi dhe sigurisht ka dhe ndasit e veta dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka një ndasi, ka mbështypjen si në Tiranë. Apo nuk e keni vënë në rest se ti je i ri, nuk i di këto gjërat politike? Nuk është se jam marrë shumë me këto gjëra politike, por që... Po, është e vërtet, ndjesia dhe më dhënë që bëhet aty me shqiptarët është diçka komplet dhjetë sikurin në Shqipëri, ose është ndjesi shumë e madhe se normalisht për vendin tonë që jemi rritë edhe... A të kanë ndihmuar në karierë, pra në SBA, ku tregu është shumë i madhe dhe shumë i vështirë, eksperienca e Shqipërisë, apo referuat disa bashkëpunime, muzika shqiptare, ndihmon atje, apo është një handicap për... Kisha pas tonë që nuk kam pasu shumë support ose ndihmë nga ato, më shumë jam, dhe më thonë, kam qenë vetë që jam marrë me menaxhimin e vetës, apo me... flasë rreth atyre këngëve të mia apo producente, më shumë kam qenë vetë si përgjegjës edhe asaj rreth karrierës sime, por që kam pasur suporte nga artistë tjerë, këngëtarë tjerë, po ashtu edhe nga njerëz tjerë, po më shumicën e kohës kam qenë vetë, domethënë që jam munduar të eci. Po, dhe muzikën që krijoni, videoklipet që krijoni i përveç koncerteve, sigurisht keni edhe kanalin tuaj YouTube, mund të ndiqen edhe aty apo jo? Po, është kanali im YouTube.
Riza Loci është, domethënë Riza është, mund ta kërkoni kudo në YouTube. Riza, edhe, e ke anglishtuar. E ke anglishtuar. Këngë po ashtu ndodhen në Spotify, Apple Music, janë të gjitha domethënë platformat, gjitha platformat dhe të gjitha këngët. Po sa këngë kemi të realizuara deri tash, pa këto që po realizon. Këngë të realizuara janë rreth 9 këngë. Mhm. Që janë disa me videoklip dhe disa pa videoklip. Po ashtu tani po punon edhe 2 këngë të reja që do publikohen, një do publikohet të muajin nëntor. Edhe tira publikojnë vim që të jetë bashkëpunimi që kam me këngëtarin amerikan që është edhe ai po. Kush është këngëtari amerikan? Na thuaj emrin. Po, këngëtari amerikan quhet Tamim. Tamim Naibi. Është amerikan me origjinë nga origjina e tij është nga Afganistani. Po. Ai ka qenë në Shqipëri, edhe po planifikon të vi prapë në Shqipëri, po ashtu do punojmë në Shqipëri me ta, ai njeh shumë producenta shqiptare dhe është shumë i kënaqur që punon me shqiptarët. Po ashtu jam lidhur domethënë me të që po bëjmë dhe bashkëpunimi me njërin në rrjetet sociale. Po ka qenë, domethënë, është një djalë shumë e mirë dhe kemi po tani që po punojmë me të, kemi shumë raporte të shkëlqyera, kështu që besoj edhe bashkëpunimi do dalin me vërtetë në këmbë. Fakt edhe juve ju rekomandoj një kolegu im që ka shumë kontribute në gazetari, Denion Drenika, e përshëndesin. Po na ndoqi, edhe zonja Xheloshi e sugjeroi Silva Begaj, një intelektuale sipas meje shumë interesante që pavarësisht se jeton prej vitesh edhe jep mësim atje, bën një jetë intelektuale, profesioniste, po ka gjithmonë një sy dhe një vesh për Shqipërinë. E ka i gjithë komuniteti shqiptar këtë sy dhe vesh për Shqipërinë, zonja Alma? E ka? Po. Po, pra, ju jetoni me Shqipërinë, sepse është origjina juaj. Ju keni njerëz në Shqipëri, Alma? Kam njerëz familjar, familjen time jo, familjar nga Kushërinjë tutje. Mhm. Nga cili qytet jeni ju nga Shqipëria? Urdhëro? Nga cili qytet i Shqipërisë e keni origjinë? Nga? Unë vim nga Lezhë. Nga Lezhë. Qytet historik, edhe nga qytetet që mua më pëlqen nga pas bërë gjithmonë pushimet atje. Okej. Okay. Kemi gjë për të thënë për festat, për gjitha ta, sepse ne jemi në Tiranë, po transmitohet në YouTube gjithandej, për t'i thirrur të gjithë të bëjmë pjesë e festave të nëntorit në Stockholm. Fjala për ju, zonja Xheloshi. Ju falenderoj dhe sigurisht i ftoj të gjithë shqiptarët që ndodhin në Stockholm dhe rreth e rrotull të na bashkohen me datën 25 nëntor, ditë premte në darkë ora 8. Bashkë me fëmijët e tyre, sepse ambienti është i përshtatshëm për të gjithë. Ju premtoj që do kalojmë shumë mirë, që do kënaqemi dhe jam e sigurt që do më kërkoni ta përsërisim. E patjetër duhet përsëritur, se mbani një pjesë të Shqipërisë në këto. Domethënë ju na simbolizoni dhe ne atje, sepse jo rastisht e bëmë emisionin sot. Komuniteti shqiptar i diasporës është një komunitet intelektual, dinamik, respekton ligjet në vendet ku jeton dhe jep kontribute në këto zhvillime, apo jo? E bën këtë komuniteti juaj në Suedi? E bëjmë dhe sigurisht që përmirësohemi. Jemi vazhdimisht në përmirësim. Dhe më thënë, sa më shumë bashkohemi, a më forcohemi dhe përmirësohemi në të gjitha fushat. Drejt. Okej. Okay. Për ty, do i marrësh këto klipet me vete kur të kthehesh? Do i kesh mbaruar apo do... Po besoj se po do i kem mbaruar klipet që po punoj tani. Pra këto klipe që do i bësh, do i përdorosh në koncert apo do i shpërndash atje? Do i shpërndaj kur të kthehen në New York. Në New York. Po ashtu kënga re do këndohet edhe në koncert. Në koncert që do mbahet. Cili është titulli i këngës së re? Mos shko. Mos shko. Një këngë dashurie. Ju tekstet i bëni vet apo? Tekstet i kam shkruar vet gjithmonë. I ke shkruar gjithmonë vet, pra je kantautor. Kënga autor, po, çdo tekst është shkruar edhe që nga fillimet e mia çdo tekst është shkruar vet. Edhe këto këngë që bëre me autorin Amerik, me këngëtarin amerikanë, me këtë këngëtarin nga Afganistani amerikan, dhe ato tekste vetë bëni? Po, të gjitha tekste kanë qenë vetë. Okej, shkruani edhe në anglisht pra, apo jo? Shkruaj edhe në anglisht edhe në shqip. Okej. Unë uroj shumë sukses, edhe sigurisht gëzuar festat në kur t'jeni në New York duke festuar, na kujtoni edhe ne në të vend. Patjetër. Edhe ne do ju kujtojmë edhe juve, ndoshta gjejmë mënyrën ta ritransmetojmë një ditë përpara. Por të thënë që komuniteti shqiptar është një komunitet dinjitos, dinamik dhe serioz aty ku jeton. Nuk është ai që kërkojnë ta shesin të tjerët për arsye të ndryshme politike. Të falenderoj zonja Xheloshi dhe ju uroj gëzuar festat, thuhet edhe sot është dita e Tiranës, çlirimi i Tiranës, pra është një fest formale.
Po, gëzuar festat me 28-29 nëntorit. Dhe unë ju falenderoj dhe gëzuar gjithë shqiptarëve anë banë, kudo që ndodhen. Faleminderit dhe ju, gëzuar. Gëzuar dhe Riza, edhe sa Riza është, po. Dhe sa më shumë suksese, sepse kur keni ju suksese, bëni ambasador të Shqipërisë, jeni ambasadorët më të mirë. Kur jeni serios, bëni karrierë të kultivuar dhe të pëlqyer. Ju falenderoj që ishit në studio. Shumë faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni për sot pa filtra. Bashkë do të shihemi ditën e hënë me dy të ftuar të tjerë. Nga unë Artur Nura, miropafshim.